Okej. Krejt ndryshe jashtë. Krejt ndryshe jashtë. Betora 100 herë ma e mirë, o pasha. O, jo. O pasha zotën. O, kur 100 herë je O, ma e mirë. jo. Vërtetë. Jo, në naturale jam. Jo, Naturale veç që Qysh po naturale? pengon, shumë naturale jam vetvetja, dëgjoj knena. Se ti pi keq kupton sa më. Vetvetja jam veç pak, po këtu është problemi komunikimi mes njerëzve se secili, një fjalë që vija thu pe merr me speca, je të kuptu. Jo, ti çaja që pi merr mësu. Po jo, nuk pi marru, nuk edhe këta pi marrin, o burr. Kush ty tu ka gjujt që tash? Me spica, Kush? tu folën. Kush tu ka gjujt që A tash? paka? Kush? Ka një fjalë tu talë Po shumë. kush? Po ka një fjalë se e dim pak që e kom unë atë temperamentin, edhe po munohen me më qitë mu pe i. Po edhe krejt e din që e kam unë temperamentin, po pse s'po më gjuhen? Po, Se edhe s'mirë, unë e ne. kam e di, nuk muj Po me nuk thonë mirë, që po se ti po kam. mirë, po di unë pse i Po, hipi këtë s'po mi. mamën. Pasha babin jo, pasha qikën, mos e pafsha kur dal, me asnjë arsye nuk jam jo në këto. Me asnjë arsye për pos. A ki pa një burg në Turqi që thot këtu nuk ka zot? Është një burg në Turqi që si thjesht aty. O, e di. Thot këtu zot nuk ka. Edhe shtu O zot nuk ka. Edi, o Edi, Pse? une Shumë agresiv. zotin e kom nalt, një, edhe une vetë e dyta, nuk më intereson mu qa mendon ti, qa mendon ti, qa mendon ai. Une jam e drejt Oj, fjoll. dhe nuk më intereson as pak. Ajo është Ma mundesh me shumë se shpreh une, mendimin Fjolla. tënd. A? Ma shumë se une. Mundesh me shpreh mendimin tënd. Po une, ato çka e dho, edhe çka kom e dhon, edhe mendoj që kom e dhon shumë, ma shumë se gjithçka. Gjithçka. S'po di as qysh me përmbyll. E për që ata nuk është, nuk më jone me njerë me janis me komuniku me juve, se ju po bëni hajgare me njëri tjetrin. Pi thuni spic, pi qet një spica edhe po bëni hajgare. Nuk është loj e sakt. Nuk e keni loj sakt. Qito që po bëni ju. Unë s'di shka ka bëjnë këta tjerë, vëllai, unë më ka kënaqur se për veti. Po që po të kallzoj që këto vish ka hajgare, edhe tu e kungjov njëri tjetrin, që si sene. Sa me bo? Une asi biseda Edi nuk muj, se duhet me ditë kur është serioziteti, me fol seriozisht, edhe kur është hajgarja. Kur është hajgare, ç'është? Po ose kur gaboj dikon, edhe piti e thom, valla që të kum gabu, apo kupton? Ama që të mendim, se e pranoj, është në rregull ajo. Ama, këtu komunikimi mes këtënve, është një xhelozi ekstreme madhe. Ekstreme madhe, se nuk No, no, guxon, it's ma ngom, invidia, është fillimi, kurse Edi. Nuk duhet me kanë ka xhelozi e madhe për njëri tjetrin. How it's envy. Se më na konkurrent jena se Pra, duhet me pas xhelozi normale. Jo, xhelozi, po duhet me envy, lëshu bro, me rrjedh. envy. Envy. Jo, too much, too much Invidia, jealous, too invidia. much zemër, too much. Bro, Too bro, much not jealous. jealousy. Too much jealous. No, zemër, too much. No, here, Është i everybody. është u lujt No. edhe kësi loja unë e cilat bohen Ja, ja, këtu. prit, Oh, yeah. Dëgjoj me ide, pastaj. këto loja që bohen kështu, për mu nuk kanë do vlerë. Apo do me tregu drejt. Çka me kështu. bo, po edhe mu Se m'doket për që ashtu kanë njerë. Që ata mos u gut me fol, se dy javë i kam, alo dy Jo, jo, javë. unë s'jam ka të më kërgjoj fjoll. Unë thjesht më ka të Se thëmë. po thu je tjetër, nuk jam tjetër, jam fjolla. Unë ta thash Krejt për të mirë, natyrale. oj fjoll, se unë e ty në sy, ko për të qyrë, unë e di që je shumë ma e mirë, ja, shumë O të ma e betona. butë, ma e. O apo shumë kupton? e bu, o të betona Ani që jam e de? but. Dëgjoj knena, jam e but, jam njerëzore. E. Po, që nuk të- kam asnjë loje që jam marrë qëto. Harroje te. Me asnjë lojë nuk jam një në qëto. No, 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 kem rregull. Me asnjë lojë. A muj me Betona. pasë në mendimin tem, a bën? Ti, po jo, jo, A bën? po, ti, jo ti, po krejt. Une, Loj veç pak, nëse kish pas loj, s'kish mujt me pas që seriozitet në reagim. nuk e Ja, bëj. shishi, oj. O, Edi, Oj, shkurti unë jam ti. shumë serioze për gjona serioze, se Reagimi dëgjoj me knena. seriozitet. Oj, shkurti ti je shë ndryshe, unë e shë ndryshe. Jo, s'po them kur gjë. Dëgjoj, Pa dyshim që ti ki dëgjoj mendim veç pak, tonin. a beden një kohë jep ma, veç pak. Unë jam shumë serioze, më ka bu jeta me qenë serioze, Edi. Ndo gjana kur i foli edhe i thëm, se jeta që më ka sjell Përjetimet. sfida shumë përjetime, sot jam qëto, edhe jam që kjo fjolla qështu. Po ka me ardhë koha kur ka me kallzu arsyen pse fjolla u ardhë dhe qëto. Unë e me forcat e mia jam pjek, edhe një farë forme e kam ato që jam e but mrena shpirtnisht. Normal, normal, po, Po nuk jam e çashtu. presht. A je të kuptu? Nuk jam e presht. Kur nuk e bëj Po me naj mënyra qëllim. se qysh reagon tani E, reflekton që kjo çashtu. është. Kështu që leja kohës, inshallah do zoti une, me po shkru, me kanun e këtu, edhe kena me njoft, kena me bu biseda. Ma gjona, ma shumë. Qajo? E çfarë mendimi ki ti për Fjollën i ti? Jo, se na nuk kemi pas, ndryshe ka mendim? nuk kemi pas. Unë mendimin e maj për veti. Nuk kemi pas na i farë debatit madh, ose me njoft njëri tjetrin ma shumë, me nejt na ma shumë. Se pak ndodhen do eksese, edhe kemi nejt pak distancë me njëri tjetrin. A u kon që ashtu? Që ashtu u A? Kjo ka qenë arsyeja. Ama, duhet mi alon kohë, unë e menoj që koha e bën të vetën edhe njifët. Se unë nuk muj që tash, badjava të foli ty, unë jam kështu, unë jam Fjolla, unë jam diva, unë jam mamami, unë jam kjo. Ato nuk vlejnë, i di. Vlejnë kur qëndron me një njeri dhe jeton. Po, e vërtet është. Unë ta them të vërtetën. Allah i Fjolli kam shti me kesh. Pse po si me kesh? Vallaj. Unë s'po bëja i gore, unë po foli mënyrë shumë Shumë okej, shumë okej. drejt po foli. Që ata leja kohës, kena kohë. Normal. Edhe nuk, tashtu nuk po du me të ndërhy për me hi biseda me ty. Jo, Me ma ndërprej as me këto, as me këto. Jo, më ti mundesh as me me ndërhy kur atë ditën, dush, me kur kish kërkan. mendim, kur kish ti Du në mendim, mundesh me me ardhë po, mua, s'ka a din problem. vetë mu afru me njëri tjetrin, me bisedu, se jo, Jo, more ta mund puna. se është formati që si lojë Edhe jena me një shtëpi, bash, Për ata, me një s'kish ka i shtëpi. bën. Kështu që e ki gabim shumë për personalitetin tem që jetu e mendu. Gabim je ti. Su në kur gjë nuk thash unë ta e pa veç një kompliment që është unë jem që është muj me të pa unë e ty jashtë. E qysh me nën ti që jam jashtë në Shumë ma e butë. Shumë e butë. Shumë ma e butë. Une. Për të mirë, jo për të keq, për të mirë se ti Faleminderit edhe ty, për ato ty, që për të veç pak herë. E këtu jam shumë e egra? Jo shumë e egër, po reagon do situata që nuk e kanë me qëllim të keq dikush që nuk e ka me Ne, qëllim po, të keq. dëgjom tash, se qashtu po sillen rrethanat këto. Edhe po duhet me reagu, se tjetri po menon, une për shembull pe hekin një gjo, që tash bukën që pe bëj. Këta pe marrin me tendi, apo kupton, nuk bën ashtu se na krejt po hajna, unë e ti krejt, a është ashtu? Nuk ka rëndësi kush e bën, kum thonën, a e që sone, a që filani, si krejt femnat, janë zoja shqiptarkat, kum thonë. Edhe për këtë sen e dina, jena të partë, s'kena qa e kena dëshmu na këto. Nuk ka rëndësi kush e bën. Unë jam pa komplekse. Që to e heki, që to e qoj, Po, po, ato e kena po. E, po, që tu po ka që asi sene. E mu po m'pengojnë që ato, se ato janë sene të kota. Shka kemi bo be Fjoll tash? Ato janë sene të kota. Tash më janë nis në e lava a ti a len shtëpi qështu ti? Po, A len unë shtëpi se kam qështu? për detyrë këto me. Po në shumë okej. Po tash bom Edhe janë nuk nis na jam, mu jo që kop. se kam për detyrë. Na mesim ton Veç ditën e pak kop të kallzoj. kop për qisi Jo që zema. se kam për detyrë. Po unë i ka 2 javë, nuk është që sot, e që tash e veta ma herët dolqëm, i thash që lëshohet maqina e enve, që mos mi la krejt në dur, mi qëti edhe do aty. Veta thash, a lëshohet, më kallzoj qika që lëshohet, edhe tash e lëshoj edhe maqinën, i shti do knena, e lëshoj. Po, e Tash di. këto e ka pas dikush tjetër. Tash unë dejt e mësoj, nuk muj me njëherë me ndërhy. Mi shti unë të atje, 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 se shtëpia është e madhe. Krejt vena do të më mësu ka dale. Që kjo është. Ama dikte ju edhe trend është Po mu hala s'mu ki përgjigj me një pyetje dje që ta bona. Unë të A dën me ta bu apet në pyetjen? Kur dush, s'ka dushet. Okej, hajde vesh pak. Hajde. Qatë lafën që ja ki thonë ti dolqës për ditë lindje jashtë. Po. A mon men? Po, Tush me majtë men. po. Nuk mirja ti kishe me kënd ki punë. Po, mjera ti se ti që shu sille me mu, e thash une. Ja, Betona. O te, unë kur thëm Ti betona, nuk e betona, mos ti më nuk shte ti nuk e ja, me ja. bo, Unë me bo betimet këto. e Zoti Zotit Nuk tonë ta nuk i marr thëm. parasysh O këtu. te, dash mere, dash njerëzit që më njohin jashtë. Ti e mundesh di, edhe nuk mos ka më nevojë. përgjigj, nuk ka problem. Unë të përgjigjna, i kom thonë A je qash burnesh mu përgjigj. A je qash burnesh. Përgjigj mu. Tu Qa ke- përgjigja. Nga për vesh pak herë. Po, tu përgjigja. O, i fjoll, Ti i ki thonë edhe. O e di. Shtesë diçka. Të lutna. Ti nuk e dëgjo. din kush o jashtë, aj. Kishe për mu kush jam jashtë. Jo, Ku po jo, nuk i kom thonë kush është jashtë. Po qashtu më kanë thonë. Absolut jo. Vetëm i thash në mënyrën që u sjelle ti me mu, i thash mjera ti me kanë, që ma bone, ej, dishu, dishu mu. Që ajo arsyeja ka E qenë. ti që ato a ki marrë me tendencë të keqe që të thash desho desho, a? Po, e mora me tendencë, atë se na nuk bërëm biseda, hiç veç pak, në tavolinë bukës kena najt në gëm, 5 minuta, as 5 minuta s'kena najt. Ti veç bëll që din që jemi i uniki, ti dhe qani, ti e din se unë nuk e kom pas me tendencë të keqe. Veç pak, na dy nuk jena njoft jashtë, asnjëherë. Po, Unë e qashtu kom pa një, dy, tri herë në internet, veç si fytyrë. Po, qashtu. Nuk di kur gjë për ty. Eh, Absolutikisht. okej, shumë okej. Se me ditu në të thëmë, po, e di, si për djabin që shë një, Po. thëmë edhe për ty e di, Po, nuk ma një. eh, në rregull. Qa ta? E ti po, Po, e din, dëgjom krena. Unë, kur të kish probleme me labin, shkon te labi. Kur të kish probleme me lludën, shkon te lludën. Mos Jo, ka nuk deton. ka. Jo, se, ju e bënët qashtu. Kush e ka bu? Ju e bënët qashtu, e sillët situatën. Kush e ka Se ju sjellë? pisillni vetë si situata Kush më e ka qashtu. sjellë situatën? Çaj të O, fol. e di. Kush e ka sjellë më situatën? Dëgjo pak. Kush e ka Se sjellë? duhesh me qenë pak ma i rritun. Unë shumë i Ma i rritun, rritun, me shumë i trup rritun. nuk vyn trupi Unë kur jam gja. shumë i Leje rritun, ma i trupin, rritun se ti leje për men. Trupi është për Oj, ti reklama, qi. për sene. Oj ti qi, Po, unë jam mënyrën shumë i rritun në çdo O, sen. Edi, Që Edi ti nuk ta je, më Ty dokët, nuk duhesh me Oj thonë ti kur qi, si di. unë po, Nuk duhesh me unë thonë po kur du si me di. gjujt kungja tyje. O ti nuk Po duhesh unë kur me nuk, thonë nuk që kam den. nevojë ty me gjujt kungja kur unë jam Po të ti- den të shka. ti a? Jo, gjujt, ta gjuj kungjën e ftyrë. Ti sun ma gjun mu kungjin Po ta gjuj ftyrën në ftyrë, ku dush ti? S'monësh me ma gjujt. Se kam atë problem unë e heq. S'monësh me ma gjujt. Po muaj, s'monësh more, se muaj. s'ki- Po s'ki Çka s'ka more? kapacitet Unë s'kam të kapacitet, shumë, kam o, ka Edi. çeka, kam çka dush ti. O, Edi, Çka jo, dush? harroje. Po unë tjetra është se Edi. kam respekt për femna pak a Edi, shumë edhe nuk me muj pas mos jem aty. respekt nuk i thu desho desho. Çe Po de, nuk i me pas respekt, ishe Oj, korën. moj fjoll. Fillimi ke, fillimi ke. Edi, nuk duhesh, nuk duhesh me këty me Je, njerë. ti më duket je ka din, edhe veç i ka e bën që të sanë shumë të madhe pa më O, përveç. vallahi, nuk jam të e botë madhe, as palla nuk um hanë me botë madhe, jo me ty. Jo, jo, ti mos Po e që me su ka Donald ta Trumpin, palla, o, Edi. ti mos e që su ka ta Dëgjo, palla, ti Krena, e qun unë jam- prime, je unë qun jam- kom. Për që të sen. Unë jam vetvetja edhe jam natural, u përballna me ty me çka dush. Po, shumë Ti, okej. Nëse Unë më që- thu, që- e që më të më shan, thije. nëse më thu edhe më shan, atër veç të më faleminderit pyteje, kur gjë tjetër. Atë kum Po mos shajt. të muna me Atë kum me- shajt, me atë kum më shajt, kunxhav. atë kum shajt. Se s'munesh, Jo, se unë unë jam nuk kunxhav me ty kur. Originalitet jam, Po s'kam një. nevojë me do kunxhav Jam unë ty kur. vetvetja, dy. Nuk kam nevojë me të konxhav se Nuk nuk e kom gjujt mshefi kungja. fytyrën, o ne. Nuk të kom gjujt kungja. Që kash po të Po them? ti jap është që po gjun Po kungja. nuk ku Ti nuk U ardhe je, je ma e ta butë. O ka fol ne sa su ka fol Jo, kur jo, që unë po foli. Po So ka ma u ka ma hyp tensionin e ta marrë të daj. Jo, tensionin, po foli më një Që fol e fjollë, që që të punë këto? Unë, kënë e ki gjeti me kungja, unë me të gjujt me kungja. Se s'kom punë tjetër me të gjujt kungja me tyje. Po Mirë, jo, në rregull. be fjollë, janë Edhe, rregull, ani ja po. Pse po kcen pra, pse po kcen me mu, po don luftë më kohën me Luft, mu. jo, ti e ka Pse? don luft me mu, Po se s'po të du përderi luft sa që ti e unë- ka vjen me- Unë jam me- të fol mënyrë qetë me Po ti e apo kam foli gjuna, fol- ku- ti e kam gjuna Apo akuza foli që më ka mënyrë gjujt qetë? kungja. Apo foli mënyrë qetë, Ardit? Ishi deri pak para. Qëre ky po nxehet? Mos u nxej, Oj, o fjoll. Edi, fol ka dale bre. Oj fjoll, shumë Fol okej. ka dale. Unë jam shumë Oj fjoll, unë jam një person që jam qetësu shumë. Të gja veç pak. Unë përderi sa di pse je ti që të mrena, unë me ty ma sporti s'bëj kur gjë hiq. Dëgjom, ti E. nuk mundesh me ditë Kështu që unë e di pse unë jam ku e ki këtu qëllimin mrena. ti me mue. Jo, Po po ket- për vetën teme. Unë këtë mundësi Për ti nuk asnjë ta qëllim. hapi kurrë për jetë. Veç dihet që të Po sen. kush je ti bre me Po, ma e, po mue? tash, Kush je ti? unë jam Çfarë favoriti je ti? unë jam që ky- Unë jam Fjolla Morina, Unë jam diva, Eduard zemër. Kuqi Jonikët Diva. jam unë. Ti Unë ja, jam unë jam Eduard Kuqi unë jam jam unë pa Jonikët. nalë se ti. Unë jam Edhe Eduard kom Kuqi burri ma Jonikët. shumë se ti. Unë. Po ti as Unë ti as kam femën burri. s'kies, ti Unë femën kam nuk edhe i ti. femën edhe burni. Ti, Edhe e, çka s'more. dush ti? Edhe çka dush ti unë kam. ti- Unë, unë ç'kjo që? Ti je me femna Unë, e me grotë edhe je me shumë femna edhe me larg. burra, unë jam E, po s'more, gjithë. po çfarë Edhe femne ti gjithë po drejtësi familjen. ko me njek, O, edhe do njëtën. ti drejtësi Unë jam s'ki qajo, as për veç vete qëmë nuk i shumë. drejtësie, Ej, po e kërë Qëro mo. mirë qa po them, këshër ma ftyrën. E, Ej, mos mu shqetësu mu ma thjash kështu. S'muj me to, Mu ma s'muj me thjash ta me kqyrën e bateria. këtë fytyrë Mu ma falsë në thjash me tyre. bateria, s'munesh S'muj me me ta mushit. kqyrën e këtë fytyrë Mu ma falsë thjash me e bateria, s'munesh me mushit. Unë e ma thjash me Mu ma- bateria. po, ma E, thjash- moj gjik, Mos pushit ti mu ma besa thjash. nashta e din fort mirë kush jena ne O, jashtë. te ja, nuk më intereson me E, ditë, unë e kam shuj. shtetin për mas. Ti Hajde e ki një shtetin shpreko. për mas. Hajde Që ti preko. pos punë me shtetin, a? Shtetin, E, e kam s'mo e shtetin e largo më Kosovës. këtu. Hajde E, preko. largo, jo, Preko. kush me prek, ti me prek. Prekom. Unë nuk Hajde i kon e ki për nuk i mas, ti. fliqi durën e me prek tyje. Nuk ka Nuk i bir fliqi. none që më Nuk prek ka- mue. Nuk ka bir none Nuk ka që bir prekas none. mue. Nuk Jo, ka ti bir po none kukush e. femnën. që e prek Nuk ka, nuk ka ty nënë që më prek as Nuk ka persona si ti që prek Se ti femën. zero je për mua. Që prek femën. Ti, ti, Zalluge. ti me mua. Ma zalluge, Po qovër, ik klosaric, po qovër ik largo jeti, mu. Po Ik. qovër, Një bot ka kesh me tyje, Ec. një bot ka kesh me tyje. Ec. Ik largo mu. ti mua. Ha, ha, ha. Po, kë mafiash me bateria Pa, po sillet po jetu mua, fol pa argument. Ljutna ballmo. Po jetu fol pa argument, Asni zë nuk e pa du ku mo, pa asni artikulim, koment, lemni pa që thona. artikulim, pa artikulim Ka fjalës. ju thona. As i të ditë për çka i të fol. Bëllni mo. As i të ditë ku e tu ardh. As s'po di çka është Big Brother. Far Big Brother, ky mu po mbohet mafiash me bateria. U ardhe me qitë gjyksat mue. Gjyksat a, hajde të kallzoj. Hajde se une me shtet kallzoj.